Granit, në momentin që fillon dhe i hyn sa më thellë çështjeve të shëndetësisë, aq më dram është realiteti dhe situata. Sa më shumë ti të hysh për të parë se si funksionon gjërat, mungesat e çdo gjë tjetër, aq më shumë dhimbje, aq më shumë dram njerëzore ti shikon. Dhe ata të cilët e paguajnë këtë janë pacientët shqiptar. Aktualisht që ne po flasim, pacientët të cilët bëjnë rreze në spitalin onkologjik tek akselerator dyshi prej 4 ditësh po ngrohen diell. Sepse prej 4 ditësh, akselerator linear dyshit i është priqur dera, nuk mund të funksionojë. Për ta qartësuar, Shqipëria ka vetëm 2 akselerator linear të cilët bëjnë rreze tek onkologjiku. Dhe akselerator linear njëshi ka disa gama që trajton për të bërë rreze disa lloj kancereve, ndërkohë akselerator linear dyshi ka një gëmë më të gjerë. Ato çfarë bën akselerator linear njëshi e bën dyshi, ato çfarë bën dyshi nuk e bën njëshi, çka do të thotë që këta pacient nuk është se meqense u prish kjo pajisje do hyn ke njëshi, nuk hyn dot. Që do të thotë prej 4 ditësh, pacientët të cilët vuajnë nga kanceri dhe do duhet të zbatojnë protokollin e tyre, dhe nëse pastaj se ndoshta mjekët e kuptojnë më shumë rëndësinë e protokollit dhe zbatimit, momentin që ti nuk zbaton një protokoll, qoftë edhe për një smundje shumë të thjeshtë, edhe ato vitaminat po nuk i more në kohën e duhur dhe sipas asaj çfarë jep mjeku, recetës nuk kanë asnjë lloj efekti. Dhe prej 4 ditësh, pacientët që vojnë nga kanceri janë pa rreze. Ti shikon pastaj dhe hyn dhe kontrollon, shikon dokumentat dhe shteti shqiptar, Ministria e Shëndetësisë paguan 300 milion lek për mirëmbajtjen e akseleratorëve në Shqipëri në vit. 300 milion lek dhe një herë në 2 javë njëri akselerator apo tjetri prishen, u prishen 2 herë, u prishen ka në avarie e tjerë, 300 milion lek, nuk janë pak. Dhe askush nuk jep asnjë lloj përgjigje. 300 milion vjetra apo treja? Të vjetra. 300 milion lek për të mbajtur 2 pajisje.